Shpallja e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës dhe kthimi i serbëve në policinë e Kosovës dhe gjyqësor, si dhe tërheqja e njësive speciale të policisë së Kosovës nga rajoni i Veriut, kanë qenë disa prej kërkesave kryesore që ka përmendur presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić për Kosovën. Këto kërkesa të Vučićit janë përcjellë me reagime të shumta. Madje në konferencën e tij më 13 shtator Vučić tha se Serbia beson që përmbushja e kërkesave përbën para kushteve domosdoshme, por një përparim domethënës në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kërkojmë të kthehemi te gjithçka që është arritur dhe përparuar në procesin e dialogut. Po ashtu presidenti serb palemëroi se Beogradi do të nisë një fushat diplomatike globale në mënyrë që të protestojnë këto kërkesa. Ende këtyre kërkesave të Vučićit erdhi një reagim nga Bashkimi Evropian. Thirrja e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për pjesëmarrjet e serbëve në zgjedhjet në Kosovë dhe kthimi të tyre në institucionet nga të cilat ishin larguar në vitin 2022 ka hasur në mirëkuptim në BE dhe është mirëpritur në Bruksel. Ne mirëpresim nga dëshmërinë e shprehur nga presidenti Vučić për të vazhduar angazhimin në dialogun lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Pozitivisht e marrim dhe thirrjen e tij për serbët e Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe të riintegrohen në të gjitha institucionet e Kosovës, nga të cilat janë larguar në vitin 2022, ta zëvendës si Bejës Petersano. Sano i ka shprehur këto qëndrime të Bashkimit Evropian duke u përgjigjur në pyetjen e mediave rreth masave që ka palemëruar Serbia të premten si përgjigjen dhe situatës në pjesën veriore të Kosovës.